Nxënësit e shkollës së mesme Shena Zejuka, në bashkëpunim me drejtorinë e shërbimit social shtetëror dhe shoqatën Food Bank Shkodër, janë bashkuar nismës vullnetare për të ndihmuar 17 familje në nevojë me produkte ushqimore. Organizatorët të këtij aktiviteti humanitar falënderuan prindërit, mësuesit dhe nxënësit e kësaj shkolle për ndihmën e ofruar. Sot jemi në shkollën e mesme të Gjivetuaja në Shkodër, fatikisht jashtëzakonisht të kënaqur sepse përpara një jave ishin pikërisht këto nxënës që naftuan sepse tashmë e kanë marrë vesh të gjithë që bashkëpunimi drejtorisë rajonale me Food Bank Shkodër është goxha i frytshëm, është prej kohësh. U mirëpritëm përpara një jave, prezantuam atë projektin ton, programin ton. Fatikisht ishin tepër të gatshëm. Dua të falenderoj pafund koordinatoren, pikërisht mësuesin koordinatore të Senatit, pafund të gjithë senatorët. Dua të falenderoj të gjithë nxënësit e shkollës, të gjithë mësuesët bashkë me drejtorinë, por pafundësisht prindrit e këtyre fëmijëve që në të vërtetë kam dhuruar këto ushqime. Një falënderim shkon për gjithë nxënësit që kanë marrë pjesë, që kanë dhuruar sa do pak. Fal bashkëpunimit që kena jo vetëm me shkollën Shena Zejuka, por edhe me shkolla të tjera në qytetin tonë, po ju vim në ndihmë shumë familjeve në nevojë. Një falënderim i shkon edhe drejtorisë shërbimit social për bashkëpunimin e shkëlqyer që tashmë është krijuar dhe po vazhdon. Shkolla Shena Zejuka së bashku me organizatën Food Bank Albania dhe drejtorinë e mërqenës sociale në Shkodër janë angazhuar për këtë nismë vullnetare, për të ndihmuar familjet në nevojë me produkte ushqimore. Falenderojmë Senatin e shkollës, grupin e Model United Nation, të drejtuar nga mësuesja amerikane Selke, e cila dhe falenderojmë nxënësit dhe mësuesit e kësaj shkolle, të cilat do realizuan këtë nismë me sukses. Ky projekt kontributi humanitar do të prezantohet në të gjitha shkollat e qytetit të Shkodrës. Ai synon të kthehet në një model ndihme ndaj familjeve të varfëra, por edhe të përcjellë mesazhin tek bizneset apo individ të veçantë që mund të kontribuojnë gjithnjë për të tilla raste.